Deputeti i Aleancës Demokratike Neritan Ceka e quan të pavend deklaratën e Institutit Demokratik Amerikan kundër tendencës së disa forcave politike për përdorimin e skemës së dushk në zgjedhjet parlamentare. Sipas Cekës, Instituti Demokratik Amerikan nuk duhet të dëgjojë opozitën, pasi lideri i saj Sali Berisha i paraprin humbjes së zgjedhjeve. Nuk ka asnjë përgatitje për të bërë një mega dushk. Të gjithë partitë e vogla, nga e djathë ose nga e madhe, janë mobilizuar për të marrë sa më shumë vota në proporcional, dhe shqetësimi i vetëm i partive të mëdha dhe kryesisht i Partisë Demokratike, është se në qoftë se do vinë pushtet, që ka pak shanse, do të ndaj pushtetin me partitë e vogla. Nuk ka ndonjë shqetësim tjetër. Dhe ndjaj besoj që i frynë kot kosit. Ndërsa e kanë përshëndetur shqetësimin e kësaj organizate opozitarët, Preqe Zogaj e Republikani Fatmir Mediu. Dushku i madh dhe kandidimi i kandidatëve që vijnë nga bota e errët e krimit e tjerë e tjerë, janë dy minat me sahat për zgjedhjet e ardhshme dhe instituti kërkon që të ndalohet. Unë nuk e di se çfarë e pret kryeministri që nuk prononcohet, sepse ai dhe aleatët e tij kanë hedhur këtë teorinë e përdorimit të dy votave nga një qytetar, domethënë. Që është edhe në kundërshtim me kushtetutën. Duket që majoranca tashmë ka ecur në rrugën e saj për ta realizuar dushkun dhe për këtë opozita duhet të ketë një skenar të përgatitur për t'i përgjigjur këtij manipulimi.